9:08 minuta në këto momente dhe ne do takojmë në studion ton doktor Gjiserd Marqeshin. Ai është njëri ndër akademikët e pedagogët e Universitetit të Nottinghamit në Britaninë e Madhe, një ndër universitetet e shquara të këtij vendi, dhe dua të them që është vetëm 28 vjeç ka filluar që të jap mësim si profesor në moshën 24 vjeçare. Kam këtu edhe temën e tij të doktoraturës. Teza ja ku është? Doktoratura e tij, e cila ka të bëjë me është një rrëfim kritik thot i ligjit ndërkombëtar dhe misioneve paqëruajtëse të Kombeve të Bashkuara, dhe pastaj mund të shikosh se është i bëri të ri, po më thoshte Gjiserdi para pak që është veçanisht krenar, se është bërë para është bërë pa ChatGPT. Pa ChatGPT e ka shkruar vetë atë. Por duam të flasim pak, edhe ju e dini, në këtë program ne vazhdimisht kemi hedhur dritë mbi histori suksesit shqiptarëve anë mban globit ku ata ushtrojnë aktivitetin e tyre, por realisht Gjiserd, mirë se ke ardhur në studio, apo do të them doktor Gjiserd. Gjis, të lutem. Okej, si duash ti? E thorasim Gjis. Por fakti që ti je një pedagog që nga mosha 24 vjeçare në universitetin ku ti ke qenë edhe student vet, në të njëjtin universitet, që do të thotë se ata kanë pikasur talentin tënd, siç ti e spikate atje, dhe kanë dashur të mbajnë. Dikush mund ta përfitojë, se kam qenë ato rrafët akademik vet, një nga profesorët, siç më thoshin mua dikur, ti mund të qëndrosh, ti mund të zhvillosh akademinë, ti mund të bësh asistenti ime, etj. Kështu që na trego pak për historinë e familjes tuaj, vajtjen në Britaninë e Madhe, dhe ti ke një vëlla pak më të vogël i cili lindi atje, po ti ishe shumë i vogël kur nga Shqipëria u transferuat në Britani. Na trego pak për këtë histori. Po, të them jam shumë e njohur, faleminderit për ftesën, gëzon që të takoj të dyve. Po, kemi shkuar në Angli ku isha shumë i vogël, domethënë 1 vjeç, 2 vjeç kemi qenë në Angli. Po, domethënë jam rritur atje, vllai siç e përmendë është lindur atje. Dhe vazhdova me studimeve atje. E origjinin, si që shpjegova, e kemi nga Burreli. Burrelsa, po. Dhe kështu janë gjërat, mësosh si emigrant. Më lejo të të pyes, për shembull, ç'punë bënte babai, mamaja në ato fillimet? Në Angli? Po. Punët normale, domethënë, mami puno kështu në hotel dhe babi kështu në dyqan. Punët normale. Punë të thjeshta, po themi. Po sepse kjo është pjesa pra më frymëzuese, sepse unë këtë e prisja, pra një histori e cila fillon me sakrifica, një spostim, imigrim, punë të thjeshta sakrifica për fëmijët, dhe pastaj një person i cili rritet, mëson shumë fort, edhe pasioni realizon shumë ëndra, dhe unë të përgëzoj për këtë, sepse nuk është kollaj dhe unë e di. Prindërit e tu duhet të jenë shumë krenar. Duhet të jenë shumë krenar për të. Mund ta përfitojë. Pra, ti si e sheh veten tani, e krahason me veten kur isha më i vogël dhe ke arritur atje? Ky besoj është thelbi i asaj që donte të nxirrte Blendi. Po, me të thënë të drejtën, edhe gjatë studimeve besoj nuk është gjë personale, po besoj se është edhe gjë universale për shqiptarët që janë rritur në vende tjetër. Gjithmonë mentalitetin e ke për prindërve, du t'i bëj krenar prindërve, ku marrova doktoraturën, ku kalova provimin oral, gjëra parë që dësha të shkusha në grup chat që ja kalova, që tjetë lumtur prindërve gjithmonë. U dërgoj mesazh, bre. Po, direkt. Kurse për vetë është kështu gjë të dytë. Në një anë të ndihmon fakt se ku je student, për shembull, kisha shumë motivim, me thënë trosh, kisha shumë motivim t'i bësha prindërit krenar, të bëja gjithçka për ata. Po ka njerë i ve edhe shumë presion vetes. Në fillim, prap, mendosha që ishte gjë super personale, po tani kam edhe studente shqiptar. Ashtu? Edhe e afroj më shumë nga që janë shqiptarë dhe kam mësuar që është gjë universale. Sikur të shifën s'pashqyrë, njëtin gjë thojnë ata. Pse e këtu, pse do të studiosh në Nottingham, pse do të bësh avokat, pse studio juridikën. Të gjithë një gjë më tregojnë, prindërve.
prindërve, gjithmonë, kështu është. Kështu që një gjatë që mendova për shumë kohë që është personale, është universale. Është shumë e çuditshme. Jo e çuditshme, por e bukur duhet të them. Sepse këta student të tut, ti vetë si histori thuaj që motivimi im ishte prindrit, doja t'i bëja prindrit krenar. Pra vlerësimin për sakrificat, vështirësitë që ata kanë kaluar për të dhënë ty ato mundësi që t'u dhanë apo që ti dhanë ata. Dhe nga ana tjetër, nëse i pyet prindrit se pse e marrin këto rrugë, e pse e fusin veten në këto peripeci, sigurisht edhe pse pa mundësitë e këtij vendi këtu për të arritur, ton për fëmijët. Domethënë është një cikël i bukur. Prindrit tonë bëjmë për fëmijët tonë bëjmë për prindrit, po. E rëndësishme është që kokat dalin mbi ujë dhe ne në Shqipëri koka u themi dhe atyre që janë akademik, atyre që janë dietar, atyre që mendojnë, atyre që bëhen doktor shkencash siç ti je, etj. Por siç të pyeta edhe Shpar, ti fillon jep mësim që në moshën 24 vjeçare, është një moshë shumë e re, vogël, njerëzit akoma nuk kanë mbaruar universitetin për vete ku janë, ta kalojnë atë me zor, me minimumin. E di që e ke me mua, di. Me minimumin, jo. Po me dhe me veten, pa diskutim. Pra, si ishte ai momenti kur ta propozuan? Çfarë ban mend nga ky moment? Cilat ishin dhe vështirësitë e para? Si u propozua, ishte thjesht bisedë me nuk e di si më përkthej, veshguesi i doktoraturës, profesor Nigel White. Po, ai që tu doji, profesori. Rektore. Po, më pyeti kështu, kemi shans tek universiteti, nëse don të japësh leksione, të mësosh klasat vogla, po se leksionet salat mëdha mund të jenë 300 deri në 500 vet. Dhe në fillim, siç të thash, ishte absurde. Se deri ti ulesh atje? Po, para një viti. Një vit para ulesh atje. Por ishte shanse, nuk mund të thosha jo, domethënë. Dhe e pranova. Si shpjegova më parë, ka të mirët sepse je afërsisht një moshë me studente, sidomos studentit të rinj në vitet parë që imagjino në një sallë me 300 vet ku i bë pyetje studentëve, nuk kanë qef mu përgjigj. Janë qytet të ri, po studion një gjatë të ri, ka shumë presion. Por është kështu tip ambient më relax ku mësuesi është afërsisht me moshë siç janë studentët. Kështu që në një anë është gjë pozitive. Nga një tjetër ka dhe limite, sepse jam 28 vjeç tani, kam 4 vite që jam mësim të universiteti, nuk jam të njëjtin akademik që isha para 4 vitesh, jam zhvilluar shumë. Kështu që e pranoj dhe vetë që ka eksperjenca të bëj, ka autoriteti që të bëj. Nuk është njësoj që t'jetë profesor Nigel White të dha një leksion, si t'jam dhe unë. Okej, gjërat janë ndryshe, po kur të bëhesh ti në moshën në Nigel White, do të shohim se thinja do të vinë. Do kesh atë autoritetin. Shikon, dhe gjitha kjo ndodh në një kontekst, dua të ngacmoj pak për këtë, të pyes pak për këtë. Të qenit shqiptar, qartazi nuk të ka penguar që ti të avancosh në fushën akademike dhe të marrësh detyrën e një pedagogu në universitet prestigjos, siç është Universiteti i Nottinghamit. Megjithatë, në Angli, ju me siguri keni dëgjuar që edhe në mediat britanike, tabloidet, sidomos, ka një dëshirë, kështu, është sport popullor atje për t'i damkosur shqiptarët, për t'i etiketuar, për t'i futur të gjithë në janë criminal gangs, e ku diun se çfarë njëra nga tjetra. Si e shikon ti këtë? Si ndihesh ti si një djalë shqiptar kur i dëgjon ato stereotipizime? Po, i dëgjoj, kanë ndryshuar shumë gjërat dhe në Britanik. Gjërat media kanë filluar gjatë vitet e fundit. Kur rrita unë nuk njefte njerëzit Shqipërinë. Me të thënë qartë, ku i shpjegosha njerëzit që jam shqiptar, nuk e dishin se ku vajte Shqipëria. Du t'i ndash këta dy gjërat për mendimin tim. Në media, nuk kemi raporti më të mirë. Ndërsa nën tjetër, në universitet, studentët shqiptar janë të shkëlqyshëm. Ata që kam pas unë, i kanë qenë të shkëlqyshëm.
kam edhe kolegë të universitetit që janë ka gjithë bota, jo vetëm Europë, po nga gjithë. Edhe në çdo vend folin vetëm mirë për studentët shqiptar. Kështu që mendimin tim du ndan këto dy gjëra. Jo është retorika e medias që ka motivet vete media gjithmonë. Se shet kjo frika nga tjetri, po. Po nuk besoj se kjo mentalitet është në çdo pjesë. Jo, natyrisht jo. Ata që janë gazetarë seriozë dhe që bëjnë media serioze thellohen pak më shumë edhe shikojnë. Për mendimin tim nëpërmjet akademisë për shemb ose edhe vendit profesionistë, jo vetëm akademia. Jo, po patjetër, po. Më duket se shqiptarët kanë reputacion mirë. Si student për shembull janë shkëlqyshëm, nuk po e them se jam shqiptar, Jo, në fakt është e ditur kush e dihet nëpër universitete. Unë e mbaj mend edhe ca shqiptar që ishin realisht shumë mirë edhe flisin gjithë shumë mirë në atë botë, në atë ambient. Janë ato ambientet Blendi që themi ne që nuk fliten shumë nëpër media. Bën zhurma, nuk bën zhurmë. Ajo shet, ajo. Nuk bën zhurmë pjesa e mirë, gjërat e bukura. Po unë tani do doja të hyja pak më thellë në formimin tënd, sepse doktoratura jote që është vënë edhe aty bukur nga Blendi, trajton misionet paqëruese të OKB-s përmes perspektivave socialiste, marksiste dhe kritike. Pse zgjodhe këtë temë? E zgjodha këtë temë sepse nëse do kalosh doktoraturën në çdo vend, po edhe në Angli, do të jetë kontribut origjinale. Kështu që mas bisedë diçka të re, diçka që s'ekziston më parë. Po, edhe mas shumë bisede me profesor Nigel White që kisha kështu takime çdo muaj. Kisha një ide për forcat paqëruese, dhe mendimi ishte si mund të hyj në këtë debat me një kontribut origjinale. Edhe doli më pëlqej shumë teoria politike, filozofia, e kam kështu që lexoj shumë. Dhe doli këtë temë, është një temë që nuk kanë shkruar shumë të tjerë për këtë temë, kështu që mund të jetë kontribut origjinale, po edhe të jetë një nga degët që mund të ofroj shumë mundësi akademike që nuk kanë ofruar të tjerë. Dhe është një çështje e kohës tonë, sepse është edhe diçka e debatueshme. Ne po flisim pak më herët dhe tim përmendë me fillimin e konfliktit në Ukrainë, agresionin rus pra mbi Ukrainën, pikpyetjet ngrihen apo mënyra se si zoti Trump, duke qenë njëri ndër udhëheqësit më të fuqishëm në botë i Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk ka një konsiderat shumë pozitive për Kombet e Bashkuara, dhe Kombet e Bashkuara natyrisht i kanë shërbyer, po ta marrësh në jetën e vet, në historinë e vet globit. Nuk kanë shmangur do të gjitha luftrat, por jam i sigurt disa që nuk ndodhen, mund të kishin ndodhur. Në ndërkohë, si shikon ti këtë kur shkojnë trupa paqëruese, mund të ketë, ti je proponent, je pro idesë që trupat paqëruese duhet të kenë më shumë agjenci, më shumë fuqi? Kjo ishte një nga paradokset të tezës, se fillova si kritik, me thënë drejt, për forcat paqëruese. Fillum me debatin në Ukrainë, tani është edhe në Izrael dhe Palestinë, po ka pas edhe në Jugoslavia, forcat paqëruese që luftrat e 90-s, nuk ndalon dot çfarë ndodhi për shembull në Srebrenicën, po edhe në Kosovë ka pas 20 vit që janë forca paqëruese. Kështu që fillova temën në mënyrë kritike. Kjo bazë të juridikës ndërkombëtare nuk po funksionon. Është e qartë. Mas 3-4 vite sa lexosha më shumë, fitoi prap Trumpi, filloi të tërhek Trumpi nga OKB-ja, gjëra po ndryshojnë, ndryshova mend disi nga fundi. Forcat paqëruese nuk janë perfekt, kanë limitet, po me mendimin tim është më mirë të jetë një vend global ku OKB-ja ka pushtet më shumë se një vend ku ka për shembull Amerika dhe Trump pushtet, empower. Ndoshta duket një kokë më e qetë OKB-ja, apo jo? Yes. Po nuk e fillova doktorët të rënë kështu, e fillova në super kritik. Duke se e ke analizuar të tërë. Po ndoshta edhe ku je më i ri, je
Po. Ma kështu që është bukur kjo. Pra që ti vetë ndryshon gjatë punimit, pra, edhe ndryshon mendimin në varësi edhe të ngjarjeve që ndodhin në këto 4 vjet ndërkohë. Pra nga një kritik i forcave paqëruese për impotencën e tyre, po themi, armë që përdoren vetëm për vetmbrojtje dhe jo për të sulmuar etj. Dhe pastaj ti shikon ndërsa ngjarjet ndodhin rrotull që do të ishin të nevojshme, të ishin më të fuqishme. Po, dhe kjo mu duk si gjë e mirë, ti jesh kështu, të reflektosh, të ndryshosh mendjen ku ndryshojnë gjërat, por kur pata provimin oral me mbrojt temën, për këtë gjë më shkatrun. Pse? Çfarë ndodhi? Pse ndryshove mendjen? Vërtet. Aje kështu, të ndryshosh mendjen prap, kështu që ndoshta ndryshoj prap. Nuk u pëlqeu dualizmi, po, ndoshta nuk po pëlqen fare, po. Është vetia e njeriu që mendon që të ndryshojë mendjen, vetëm budallai nuk ndryshon mendim kur thon këta nga ne. Po, nën tjetër duhet kesh edhe gjërat që t'jesh konfident, që mos ndryshosh mendjen, të kesh opinionin tët dhe jo të ndryshoj shumë. I shoh nga të dy anët. Bile ku jap mësim për shembull tani, tentoj sa më shumë që mos t'jap opinionin tim. Ku jap mësim për studentëve. Ti nxisësh ata që të mendojnë. Sa më shumë kultivojnë opinionet e veta, të bëjmë debat në klasë dhe ka pas ca që ku më provokoshin studien, po ti qa mendo, mi thashë, s'ka rëndësi që qa mendoj unë, ka rëndësi që mendon ti. Dhe këtë besoj se edhe ku kisha provimin oral, kjo ishte debati. Fillim fillove kështu, mbrapa ndryshove mendjen, pse ndryshove mendjen, a ndryshosh prap, si do vazhdosh si akademik, si do kontribosh nëse po ndrysho gjithmonë. Ke interes të hysh në politik në të ardhmen? Se prandaj aty ndoshta duhet një ndarje, duan të kenë ndoshta një vizion të qartë kundrejt teje. Ku e bërë këtë pyetjen, po shoh babin tim, Gjaku, i ngrihet. Jo, politikën e kam shumë interes, me thonë, po është e vështirë të futesh. Dhe për momentin pëlqej më shumë të ri disa vit në botën akademik dhe ndoshta të ardhmen mund të kontribuojë. Po pse jo? Ti je më shumë te konservatorët apo tek laburistët? Kontributin e kam perspektive socialist. Okej, kështu që laburistët. Po tash Rishi Sunak ishte një kryeministër i Britanisë së Madhe, po themi me origjinë nga një vend tjetër. Pse jo një ditë, si ta shqiptojnë mbiemrin në Angli? Markeshi. Okej, kështu që mund të ishte Prime Minister Markeshi. Dhe politikan jo në Britani, politikan tu. Vërtet? Aq më mirë akoma. Këtu. Zoti di sa nevojë kemi. Tani e kuptoj që pse babi që kishte atë gjakun që e kuptova tani këtu. Pse jo? Kur ti je gati? Okej, kur ti je gati, call me. A mendon se Shqipëria po boshatiset në fakt nga mendjet më të ndritura, duke ikur larg? Më pëlqej shumë kjo pyetje. Para ca muajsh po shikosha një intervistë një nga herojët e mia intelektual, Yanis Varoufakis, ish ministri i ekonomisë e financave të Greqisë, po. Dhe po thotë se në gjithë Ballkanin, jo vetëm Shqipëri, sidomos edhe Greqi, Romani, shtetet Jugosllavie më parë që po bëmi shkretë të tir, tha Yanis Varoufakis. Të rit po ikin dhe vinë vetëm ata që kanë qef të bëjnë pushime këtu në Shqipëri, po në gjithë Ballkanin. Besoj se po, se të ri që kanë shans po ikin. Edhe ata që janë në shtetet tjerë, nuk e di a kanë impuls më ardhë mrap në Shqipëri. Po të thamë, dëshirë, besoj se kanë. Sepse fol edhe nga ana personale, edhe unë dëshirë kam. Ke dëshirë? Po, absolutisht. Po pse jo? Të jetosh gjithë jetën në Angli, ku më pyesin në Angli se çfarë nga i ke origjinën, unë thom shqiptar, nuk thom anglez asnjëherë. Kështu që dëshirë besoj se kanë, edhe ata që ikin, edhe ata që
studiojnë apo kanë iniciative, fondacione, por është shansi, çfarë shanse kanë? Kjo është shumë e gjatë dhe mendoj që kontribut nga djem apo akademik si ti dhe shumë të tjerë edhe mendje intelektuale cilat janë eksporti më i shtrenjtë që vendi ynë ka dhe ti marrësh, ti rrisësh këto mendje edhe pastaj ti dërgosh nëpër botë, mjekët shkojnë në Gjermani, të tjerët atje, duket shumë e padrejtë për një vend vogël. Se ardhmja e Shqipërisë nuk mund të jetë që të kthehet në një kënd lojrash për multimiliarderët dhe edhe ne të tjerët pastaj thjesht shërbejmë si kamarier këtu kur mund të është serioze, është vërtet kështu. Fatkeqësisht edhe jo vetëm Shqipëria, por gjithë kjo. Po gjithsesi ka shpresë. Rregullohen gjërat. Ashtu sa ka djem si doktor Giserd Marqeshi, pedagog në Universitetin e Nottinghamit në Britaninë e Madhe atje dhe shumë urime për ty. Na bëhet qefi shumë që të dëgjojmë këtë histori suksesi. Shumë suksese të mëtejshme. Kthehemi shumë shpejt 9:29 minuta në këto momente, ju jeni me Wake Up në Top Albania Radio.